Fatberto Mirri, prej më shumë se 30 vitesh, ushtron profesionin e Polumbarit. Për shumë kohë, ai ka qenë pjesë e fortë së sigurisë portuale, e cila përveç efektive që sigurojnë territorin e portit, kanë në përbërje edhe dy Polumbar. Fatberto tregon se nga viti 1992 nuk i është ndar pasionit të tij të hershëm detit. E ushta që mbas 90, nga 92 jam për Polumbar. Kam punuar shoferi diku. Ky zonat këtë më i përqyeshëm për mua. Jam këtu Polumbar. Ky ka sa i mirë është dhe aq i keq. Po për mua nuk ka asnjë lloj rreziku sepse kam qenë gjithmonë korrekt. Në zhytje edhe ndalje gjithmonë i qetë dhe nuk kam pas afëri në ujë, në kudo, kam gjithë të mbytur dhe kështu dhe kam qenë normal gjithmonë. Kjo ka një vetë të veçantë, zhytje që do të jesh i qetë. Mos kalosh në afëri, kalon në afëri, fillon bën veprimet pa kontrolluara, kështu që humbet mund të mbash edhe jetën. Pjesëmarrës në afro 25 operacione për të ndërhyrë në rast të mbytyesh apo fatkeqësisht të tjera të emergjencave civile, ai zbulon sekretin për t'ia dalë mban edhe në kushte ekstreme të motit. Zhytur për mbytje edhe për kontrole të ndryshme në portit, ka qenë dhe shikimi minus 0 që është e pamundur, kjo kur humbe dur. Në bavën e dejes, edhe ne i liqen që në dorëm jetë mbytur me fjellë, që ka qenë minus 0 atë shikimi. Të tjatë, si zakon i sporti, nuk rri shumë pasër, me fjellë rri i vramë u gjithmonë, radhe gjejmë pasër, në shumë kemi punë, kemi zhutje në trupullin. Me gjithë është në pension, Fatbardi thotë se nuk do të ndahet nga deti asë një qastë. Ai do të vazhdoj të zhytet deri sa shëndeti do t'ja lejoj. Fatbardi nuk i ndan asnjëherë pajisjet që ndihmojnë për të zhytur në det, duke u shndruar kështu në një shembull për këtë që e pëlqen këtë profesion.